Përshëndetje dhe mirë se vini në tutorialin e radhës nga mësimi në shqip. Sot do të flasim mbi një koncept të ri dhe më konkretisht do të flasim se çfarë janë views në SQL. Një view në SQL quhet ndryshe dhe pseudo table ose tabel e rreme ose ndryshe tabel falso. Pra me pak fjalë, ne mund të grupojmë kolona nga tabelat e ndryshme dhe të nxjerrim një tabel të re e cila është tabel falso, në këtë rast një view të cilën mund ta përdorim më pas për qëllime të ndryshme. Le të shikojmë krijimin e një view-je dhe më pas të shikojmë cilat janë benefitet e përdorimit të saj. Për të krijuar një view, unë kam marrë dy tabela që kemi përdorur në tutorialin e shkuar, pra kemi një tabel me people dhe kemi një tabel me jobs ose profesionet e këtyre personave. Mënyra se si ne do ndërtojmë këtë view është duke u bazuar mbi rekordet që ndodhen në këto dy tabela. Dhe çfarë dua të bëj? Filloj me krijimin e një view-je duke përdorur pikërisht keywordin ose fjalën kyçe create. Themi view, pra emrin ose fjalën kyçe që përcakton se ne jemi duke krijuar një view dhe më pas I japim një emër. Unë po jap një emër people_view. Është mirë që kur ne krijojmë një view, t'i japim një prapashtesë view që të kuptohet nga ne që nuk është një tabel, por është në fakt një view. Dhe më pas vendosim keywordin as për të përcaktuar strukturën e kësaj view-je. Struktura e kësaj view-je mund të jetë dinamike siç e përcaktojmë ose siç e dëshirojmë ne. Për momentin unë dua që të bashkoj rekordet nga tabela people me rekordet nga tabela jobs duke përdorur një inner join dhe t'i kem të gjitha rekordet në një view, pra në një tabel falso. Dhe për këtë unë po përdori query që kam ndërtuar më poshtë, thjesht po bëj disa ndryshime, them inner join, fshi pjesën që nuk më duhet dhe vendosi on p.id është e barabartë me j.personid. Këtu, unë po vendosi p.id, po vendosi p.name, p.surname, p.tax. Le të shikojmë tani kolonat nga tabela e dytë, themi j.id as job ID, pra që mos të kemi konflikt me ID-n që është vendosur më lart, pra me ID-n që është vendosur këto. Dhe më pas, le të vazhdojmë me kolonën e radhës, themi j.name as job name, pra përsëri që mos të kemi konflikt me emrin e personit që është përcaktuar këtu lart, themi presje j.company name, duke qenë që kjo nuk ka ndonjë përplasje me kolona tjera, e lëm siç është dhe në fund vendosim salary. Pra le ta shikojmë se çfarë kemi bërë. Kemi krijuar një view të quajtur people view, e cila ndërtohet pikërisht nga ky query këtu poshtë. Le ta ekzekutojmë dhe të shikojmë mos kemi ndonjë error. Pra query ekzekutohet me sukses. Vendosim pikpresje dhe vazhdojmë të shkruajmë disa query më poshtë. Para se të shkruajmë këtë query, le të hapim folderin e quajtur views. Bëjmë një refresh dhe do shikoni që pikërisht people's view është ndërtuar ose vendosur brenda këtij folderi të quajtur view. Dhe për më tepër, tek kjo view kemi të listuar të gjitha kolonat të cilat vijnë si kombinim I queryt këtu lart. Pra po ta shikoni të gjitha gjërat që kemi vendosur në këtë query janë pikërisht të listuara dhe tek pjesa e kolonave tek people's view. Tani si mund ta përdorim ne këtë view? Gjëja e parë që ne mund të bëjmë është të selektojmë të gjitha rekordet ose të gjitha kolonat që vijnë nga kjo view dhe themi select all from people view dhe nëse se ekzekutojmë këtë query, do shikoni që na vijnë të gjitha rezultatet që vijnë nga struktura e kësaj view-je. Dhe e mira është që emri I kolonave që vijnë nga tabela jobs është pikërisht ose përputhet me emrin e pseudonimeve që ne kemi dhënë këtu lart.
Pra tashme kemi një pseudo tabel të re, e cila përmban kombinimin e kolonave që ne kemi vendosur në këtë view, të cilën mund ta përdorim për filtrime të ndryshme. Për shembull, tani kemi shumë të lehtë të vendosim një query duke thënë where pv.tax është më e madhe, po them se sa 20. Pra, në vend që të përdorim tashme ose të veprojmë mbi këtë inner query, i cili është goxha kompleks, ne tashme mund të punojmë mbi view-n përkatëse. Pra gjëja e parë që ne na shkon në mendje është që kjo view na lehtëson shumë ndërtimin e queryve në të ardhmen, sepse ne tashme në vend që të punojmë me një query i cili është shumë i madh, mund të punojmë direkt mbi atë view që ne kemi ndërtuar. Gjëja e dytë, kur ndërtojmë një view, ne mund të vendosim një query të çfarëdoshëm. Pra, kjo do të thotë që brenda një view-je ne mund të vendosim kushte filtrimi direkt në strukturën e saj. Çfarë duhet të them me këtë? Le ta modifikojmë pak skriptin më sipër. Kur themi create a view, mund të themi or replace. Pra, ose krijoje ose zëvendësoje në qoftë se bëjmë ndonjë ndryshim. Dhe tashme këtu ne mund të vendosim kushtin where p.tax është më e madhe se sa 20. Le ta ekzekutojmë edhe një herë këtë skript. Kemi gabim në query sepse kjo duhet të vendoset pas keywordit replace, pra themi create or replace view dhe më pas vendosim emrin. Le ta ekzekutojmë sërish. Pra ekzekutohet me sukses. Dhe tashme në qoftë se ne selektojmë të gjitha rekordet, do të vini re që ato janë tashme të filtruara mbi vlerën e kolonës text. Pra na shfaqen të gjitha ato rekorde të cilat kanë taksimin më të madh se sa 20. Pra imagjinoni ju sikur mund të krijoni një pseudo tabel e cila ndërtohet dinamikisht mbi query kompleks dhe më pas ne këtë rezultat i cili ndodhet në këtë pseudo tabel mund ta përdorim për qëllime tjera. Për shembull, një qëllim tjetër mund të jetë që një përdorësi të caktuar t'i japim akses mbi një view të caktuar dhe jo mbi tabelat përkatëse. Ne nuk duam të lejojmë që një përdorës të shikojë çdo gjë që ndodhet në një tabel dhe si rezultat ne mund të ndërtojmë një view e cila filtron rekordet dhe më pas i japim akses vetëm mbi atë view. View-t përdoren shumë dhe kur ndërtojmë raporte, sepse ne mund të ndërtojmë një query shumë kompleks dhe mbi të ndërtojmë një view dhe më pas kur ne duam të printojmë një raport të caktuar, mjafton që të printojmë të gjitha rekordet nga ajo view siç kemi bërë në rastin aktual. Ne kemi parë tashmë se si të përdorim komandën select mbi një view, mirë po lind pyetja si përdorim komandën delete dhe insert. Në përgjithësi, ne nuk mund të insertojmë vlera mbi një view, sepse view-ja nuk është një tabel fizike dhe si e tillë i referohet kolonave në tabelat e tjera, pra ne nuk mund të insertojmë në një tabel falso. Ka mënyra në fakt se si ne mund të krijojmë rules ose rregulla të caktuara kur ne tentojmë të insertojmë një rekord mbi një view. E njëjta gjë vlen të theksohet edhe kur përdorim komandën delete, por në përgjithësi një view ndërtohet që ne të marrim të dhëna nga ajo, pra të përdorim komandën select për të ekstraktuar rekorde nga ajo view. Kjo është e gjitha çfarë kemi përgatitur në këtë tutorial, bashkë miropafshim në tutorialin e radhës.